Me vdiqe atë ditë kur ike pa kthyer kokën pas. Kur më le vetëm me heshtjen dhe kujtimet tona. Nuk më vrau largimi yt, por mënyra si u largove, sikur gjithçka që kishim ndërtuar bashkë të mos kishte ekzistuar kurrë. Me vdiqe pak nga pak sa herë që prita një mesazh që nuk erdhi. Sa herë që telefoni heshti dhe unë përsëri shpresova. Sa herë që dëgjova zërin tënd në kujtesën time, edhe pse ti nuk ishe më aty. Më munguan sytë e tu, më mungoi mënyra si më shikoje. Më munguan ato biseda të gjata që nuk donim të mbaronin. Më mungoi edhe heshtja jote, sepse edhe kur nuk flisje, prania jote më mjaftonte. Por pastaj gjithçka ndryshoi. Njeriu që dikur më premtonte se nuk do të më linte, u bë pikërisht ai që më la. Duar që dikur më mbanin fort, u kthyen në duar që më lëshuan. Dhe zemra që dikur më thoshte qëndro, një ditë më tha më fal, por duhet të ikësh. Me vdiqe kur më bëre të kuptoj se dashuria nuk mjafton gjithmonë. Mund ta duash dikë me gjithë shpirtin, mund t'i japësh gjithçka që ke, mund të luftosh për të edhe kur je i lodhur. Por nëse vetëm njëri lufton, ajo dashuri fillon të bëhet plagë. Unë luftova për ne, luftova edhe atë kur ti ishe larg. Kë justifikova para vetes, të fala gabimet, i harrova fjalët që më lënduan, dhe gjithmonë gjeta një arsye për të të kuptuar. Por ti nuk gjeta një arsye për të qëndruar. Dhe kjo ishte ajo që më theu. Netët u bën më të gjata, dhoma u bë më e heshtur. Tungët që dikur më bënin të buzëqeshja, filluan të më kujtonin ty. Edhe vendet më të bukura humbën ngjyrat, sepse në çdo cep të tyre shihja një kujtim tonin. Ndonjëherë pyes veten, a të mungoj edhe unë, a të kujtohet zëri im, a e hap ndonjëherë telefonin dhe kërkon emrin tim, a të ndodh të ndalosh në mes të ditës, sepse një kujtim i imi të vjen papritur në mendje. Nuk e di, dhe ndoshta nuk ka më rëndësi, sepse kam kuptuar se nuk mund të jetoj për gjithmonë duke pritur përgjigje nga dikush që zgjodhi heshtjen. Me vdiqe edhe kur më bëre të dyshoj tek vetja, më bëre të mendoj se ndoshta nuk isha mjaftueshëm i mirë, ndoshta nuk të dhash mjaftueshëm dashuri. Ndoshta duhej të bëja më shumë, por sot e kuptoj të vërtetën. Nuk isha unë problemi, thjesht ti nuk dije ta ruaja që kishe. Dhe një ditë do ta kuptosh. Do të vi një moment kur do të jesh vetëm, kur gjithçka rreth teje do të hesht, dhe një kujtim i imi do të të kthehet në mendje. Do të kujtosh mënyrën si të doja, mënyrën si të prisja, mënyrën si të besoja, edhe kur nuk e meritoje. Por sa atëherë do të kuptosh se ke humbur dikë që të deshi sinqerisht. Por atëherë mund të jetë vonë, sepse unë nuk jam ai që lash pas teje. Dhimbja më ndryshoi, heshtja më mësoi, vetmia më forcoi. Mësova të mos vrapoj më pas askujt, mësova të mos lutem për dashuri. Mësova se ai që të do vërtet nuk të lë të dyshosh çdo ditë për vendin që ke në zemrën e tij. Sot ende kam plagë, ende ka momente kur më merr malli, ende ka net kur kujtimet më rëndojnë në shpirt, por nuk dua më të kthehem pas, sepse kthimi tek ti do të thoshte të kthehesha tek versioni im që humbi veten duke të dashur. Dhe unë nuk dua ta humbas më veten. Më vdiqe po, por nuk më munde. Më dhembi ikja jote, më theu heshtja jote, më dogjën kujtimet, por një ditë do të zgjohem pa të kërkuar më. Do të vijë dita kur emri yt nuk do të më shkaktojë më dhimbje. Do të vijë dita kur një këngë e jona do të luaj dhe unë nuk do ta ndryshoj. Do të vijë dita kur do të kaloj pranë një vendi të kemi shumë bashkë. Po do të vazhdoj rrugën pa më thirrë pas. E atëherë do ta kuptoj se nuk po vrali për gjithmonë. Pjesë më të të ravit të rilindja. Pa ty.